Pas disa takimesh dhe diskutimesh, Partia Demokratike ka caktuar përfundimisht datën e fillimit të protestave mbar popullore, si pas aksionit të miratuar të martën nga kryesia e re. Protesta do të fillojnë në datën 4 shkurt në qytetet të ndryshme të vendit, për të mbërritur në protestën e madhe në Tiranë përpara kryeministrisë në 16 shkurt në orën 11:00. Burime nga Partia Demokratike thonë që duke filluar nga e mërkura, të gjithë anëtarët e kryesisë së re, sekretariatit organizativ, grupit parlamentar, janë shpërndarë në teren për të marrë me organizimin, por dhe me zbatimin e të gjitha pikave të miratuara nga kryesia. Përveç mobilizimit për protesta, kryesia e re mori dhe 3 vendime të tjera. Në bazë të statutit të ri të Partisë Demokratike, do të krijohen bordet e këshillimit në çdo deg në rrethe me personalitete të fushave të ndryshme. Gjithashtu u miratua ngritja e bërthamës së digitalizimit në të gjithë strukturën, ku Ina Zhupa do të jetë dhe koordinatore kombëtare. Në zbatim të angazhimit të kryetarit të Partisë Demokratike Lulzim Basha për hapje të partisë, sekretariati të burimeve njerëzore ju është lënë detyrë identifikimi të gjithë njerëzve që kanë kontribuar ndër vite për Partinë Demokratike, qofshin këto ish deputet apo dhe ish kryetar degësh. Lulzim Basha pritet që të vijojë takimet për të koordinuar punët për organizimin e protestave, duke qenë se lajmërimi i fillimit të protestave u bën në krah të aleatëve, me shumë mundësi ai do të organizojë një takim me të gjitha partitë opozitare.